Me zërin e Luizit publikohet kolona zanore e titullit të filmit të kuadrit të dashurisë. Luiz Hailey ka zgjedhur që këtë periudhë t'ia dedikojë tërësisht karrierës së tij. Ai sot ka publikuar këngën e tij të re që është kolona zanore e në kuadër të dashurisë. Kjo këngë mban titullin Pa ty dhe është një baladë dashurie. Pas mbarimit të Big Brother VIP Albania 2, tashmë Luizi është mjaft i angazhuar me koncerte të shumta dhe projekte të reja. Pas daljes nga shtëpia, Luizi ka publikuar bashkëpunim muzikor me Donald Veshaj, Vispupon dhe disa artistë të tjerë.